është një kërkesë procedurale, sigurisht I takon KLD-s ta vlerësoj, po sigurisht që unë do ta prezantoj. Kam të detyrë që në mënyrë ekskluzive të paraqes në KLD kërkesat për shkarkim si rezultat I një procedimi disiplinor. Kam shprehur dhe jam ende I gatshëm që ta bëj këtë gjë për çdo gjyqtar dhe prokuror me të cilin ambasadat, jo vetëm amerikane, por kushdo që ka një informacion apo ka një shqetësim, ta çoj për procedim disiplinor në KLD për këtë çështje. Pra, për akte dhe sjellje që diskreditojnë rënd figurën e zyrtarit publik. Kjo është detyra e ministrit. Kurse çështjet e korrupsionit apo çështjet e tjera janë çështje të ndjekjes penale, ministri I drejtësisë nuk bën ndjekje penale, ju e dini këtë. Ndjekjen penale e bën prokurori, e bën gjykata,